Politika më konkrete dhe efikase kundër dhunës në familje dhe ashpërsimi dënimit për persona që ushtrojnë dhunë. Këto kanë qenë disa nga çështjet që kryetari i Partisë së Lirisë Ilir Meta ka renditur si domosdoshmëri, nisur nga ky fenomen, i cili ka tronditur familjen shqiptare. Gjatë rryezës për çështjet sociale me temë, Bashku ndër dhunës ndaj grave në Shqipëri, kreu i Partisë së Lirisë ka sill disa statistika të frikshme, ku gjatë vitit 2022 janë shënuar 3771 raste dhune, ndërsa për periudhën janar-mars 2023 u shënuan 667 raste dhune ndaj grave dhe vajzave, tre prej të cilave kanë humbur jetën. Këto sipas Metës kanë dëshmuar dështimin e shtetit ligjor. Dhuna në familje vijon të rritet me ritme galopante, tregon se keq qeverisja, qasja saj, varfëria, pamundësia, padrejtësitë sociale, po godasin dhunshëm familjen shqiptare. Dhuna në familje dhe dhuna ndaj vajzave grave është shtuar sepse edhe problemet ekonomike dhe sociale të familje shqiptare janë shtuar në mënyrë dramatike. Familja shqiptare, sipas kreu të Partisë së Lirisë Meta, është goditur në palc pasi dhuna vijon të rritet. Dhe për këtë ne do të ofrojmë zgjidhje konkrete për mbrojtjen e grave dhe vajzave, si dhe integrimin e tyre pas urdhrit të mbrojtjes, duke ngritur edhe nga një stres pritse për çdo qark. Të mundsojmë mbështetjen financiare në masën e pagës minimale deri në momentin e punësimit. Pasi një grua që merr urdhë mbrojtje ka ose 6 muaj ose 1 vit efektin e urdhit mbrojtjes. Po kështu do të angazhohemi si në parlament, ashtu dhe në bashki, me organet publike, qeverisjes vendore dhe bizneset që të mundësohet integrimi grave dhe vajzave viktimët të dhunës në shoqëri. Domosdoshmëri sipas Metës është ndëshkimi dhe ashpërsimi masave për dhunuesit, ku do të ofrohet një model i ri edukimi.